veprimet e presidentit, presidenti as çmendur fare ka dalë nga rruga. Kjo është turpi më i madh që ban një president, nuk ka ndodhur në botë që të bëje këto veprime, të shkojë të luajë rolin e bodyguardit apo të shkojë të kacafitet me policë. Kjo është një turpsi e madhe. Ai ka dalë një opozitar dhe nuk ka luajtur rolin e presidentit dhe të unitetit të popullit. Kjo është e dukshme, nuk ka shqiptar që nuk e shef. Prandaj është turp i madhe, dhe me thonë që LSI-ja është një mbështetës i LSI-së, dhe LSI-ja është partia më keqësja, më abuzusja, i ka shkaktu të gjitha këto probleme. Dhe nuk mund të mbështetet dhe të përkrahet një parti e tillë. Prandaj këta janë dëmtues, janë vrasës, kanë shkaktu të gjitha ta probleme në këtë popull. Prandaj nuk u jepet vota këtyne, nuk merret vota me dhunë. Nuk merret vota, ai duhet të luajë rolin e presidentit që duhet të një arbitri të vërtet, dhe jo të shkojë të kacafytet me punonjësit atje në një godinë të shtetit. Prandaj ata janë vrasës, kanë shkaktu të 99-at, nërsa Rama nuk ka vra njeri, këta duhet a di populli.